kaluar jemi rikthyer me pjesën e fundit të emisionit ton. Unë mendoj se kjo pjesë do të jetë pjesa më bombastike dhe pjesën ku e kam më për shefi unë. Para se të fillojmë me pjesën në vijim, unë do të kisha dashur që të bëj një falënderim shumë të madh për studio Jasmina Dracul, e cila më ka vesh mu sot, do të bëj një falimderim shumë të madh për Art Fashion, për Armen Ramadanin, i cili u kujdes për lukun tim, pashtu do të du një falimderim shumë të madh për grupin muzikor Dea, të cilët më shoqërojnë gjatë tërë kohës e emisionit. Ju falimderit shumë, duke mos e zgjatë më shumë, inshallah s'kam haru diçka, për nesën e kemi çdo ditë emisione, kështu që do të falenderojmë, do të falenderojmë sa të mundemi. Por tani, ju të gjithë që po na ndiqni, ju lutem hapni zërin e televizionit sa të keni zë, për shkak se këto momente kemi dasëm këtu në studio me një vokal bylbyli, me Duart Rokitje, Aziz Murati. Shok, ma ofroni kotën, se ajo më bëri ta makoj gjithë botën, son të mbushni gotat deri në agim, dridhe vasho shtatin veç për shpirtin tim, e ti djal me klarine vezë ma këtë zemë të shkre harmonik ti mos bushon. Shok, ma ofroni gotën, se ajo më bëri ta makoj gjithë botën, son të mbushni gotat deri në agim, dridhe vasho shtatin veç për shpirtin tim, e ti djal me klarine dhe zema ke zemë të shkre harmonik ti mos busho. Edhe mos të ndalet ajo sot i djetrin, po e edha to zemra ime mjera, po qane po bajton. Don't
që dashuria Tadash moj tadash Zemrën ty tadash Lotin tim të nxet Për kujtim tadash Tadash moj tadash Zemrën ty tadash Lotin tim të nxet Për kujtim tadash Hajde Lotin tim të nxet Për kujtim tadash Tadash moj tadash Zemrën ty tadash Lotin tim të nxet Për kujtim tadash Bravo! Hajde, Duart Rokitje! Lum goja, Aziz, të lum goja, halandraj, halandraj. Falimderit shumë, shumë falimderit. Falimderit shumë, unë them se në ke kryu një atmosferë të papame në studio, derisa edhe kamermanët i lanë kamerat janë isur me kësi. Falimderit shumë. Ulu, Aziz, një falimderim shumë të madhë kisha dash edhe për nxënësit e Dimitar Vlahov të cilët në kanë shëqeru sot. Një Duart Rokitje për ju. Kështu që... Teleshikus të ndëruar, unë ju bëj me dje që çdo javë mund t'jeni kush dëshiron mysafir në studiot ton, mund të na shkruani në fanpage-in ton një kafe me mamën, ose në Instagram njëjtë një kafe me mamën. Kështu që presim edhe komentet e juaja, ndesh për të mirë, ndesh për të keq, si me kritika, si me ç'a dëshire keni, ç'a doni ndrojmë, ç'a ju pëlqen edhe ç'a s'ju pëlqen, pashtu mund të na shkruani edhe kontakt për shkollave tjera ku të cilët dëshironi dhe të jeni pjesë në emisionin ton një kafe me mamën. Aziz, mirë se na erdhe. Si po ndjehesh? Shumë bukur, si të shtëpia. Si të shtëpia, apo. Kështu erdhe me një energji Full energji erdhe. Bigi, si gjithmonë, do me thonë, te edin që për ty, ja për ty, ja për kanë. Edhe ftesa, kur mu bo, do me thonën, unë thash fjallin e parë, thash e, mëse diskuto, thash ma shumë, thash u kry ki mua betë, për Bigi nuk diskuto, edhe kështu që jemi orë pa prites, unë të roj këtë emision të ri, të roj si gjithmonë, Bigi, si gjithmonë, Ku i Bigi e të lovajt ati? E të lovajti. Lirish, në mund folim edhe në gjuhën tonë, bazis të të vargjë. Lutem, Bigi. Mu në marim vesh në Kosovë kur gjo. Respekte për gjithë shikuesit, respekte për gjithë stafin e televizionit 21, do me thonë këtu në Macedoni, ju rëj punë të mbarë, shëndet, e mbi të gjithë ati të rëj punë të mbarë, si gjithmonë, ti e palocme i, edhe kështu që nuk diskutohet. Falimderit, Aziz, me njëherë dhe të parashtroj pytjen për televizionin tonë. Sa i knaqën për televizionit edhe për idejës që u hapë 21 në Macedoni, do të kemi më letë, nuk do e shkojnë anë nështonë, e thashe dhe ma herët, përgjëm benzin, shkëm dirin Kosovë, e kemi këtu, hafer, me ndoj se kemi patë nevojnë për një televizion tjilë. Shefe, Bigi, këto fjallë tashë janë me shumë sinceriteti, thomë, si gjithmonë, do më thonë, në televizionin 21, për gjithë, ka pa dë vend për gjithë këngëtarët, pa marë parasysh gjitha trojet shqiptare, ku do që janë, do më thonë, televizionin 21 ka pa dë vend për gjithë këngëtarët. Edhe kështu që, jo që i kena pas në i prites me shku atje, se ofër e kena pas, po tash ushbo, tash ushbo edhe ma mirë, tash ushbo edhe ma mirë, edhe kështu që vetëm punë suksese. Falim deri shumë, ne kemi dyrt hapur për gjithë artistët. Kështu që, Aziz, ne dhe të shkojmë të pjesa intervistës që unë e kom mësë qefti. Vecë për nda. Aziz, unë dhe të përashtërëj do pytje ti dhe më përgjesh pa tjetër, s'ka të më thush të dyat, apo mund të thush asë gjoni. Ajde, të dyat s'ka. Shkupi apo Tirana? Për mu Tirana. Shkupi në shite? Shkupi normal djetë. Bjonde apo brune? Bjonde. Bjonde, nusën të shpia si e ke. I ka po që të si ti. I ka po si unë, kërën dhe thaj bjonde. Okej. Shkojmë. Zyber Avdiu apo Adnan Daci? Adnanin e ka Maja Ran.
edhe kështu që ja do ndoci. Dashuri, para dite apo pas dite? Tash, për mu pas dite, pas dite. Ani, s'ka problem, nuk ka problem. Tash, ma si, kove që do të mu përgjit, nuk ka shkëm qarë. Para dite apo pas dite? Para dite, para dite, do me thonën përgjumë shumë, ti... Përgjumë shumë, a? Përgjumë shumë. Shkanë? Ja. Oke, në studio apo në krevat? Qash më se kesh këpëton krevatë? Në studio apo në krevat me pushu? Krevat normal me pushu është ma mirë. Ma mirë. E virgjër apo jo e virgjër? Kine fell me virgjër valë, noj. Kine pak si fell. One, ti e di që nuk është problem, one pitjeve dhe t'ju përgjigjem. Po. Po. Qështë po mendojnë ti? Qa ta mendojnë ti? Une mendojnë se e virgjër. Vazhdojnë. E virgjër, okej. Me flok a pa flok? Po i viki. Me flok, ajtë. Me flok. Qelë, qatë duhet fërme? Gruje. Si shkonë? Karierë jashtë apo tek shqiptarët? Tek shqiptarë. Bravo. I sukseshëm apo i dështuar? I sukseshëm. Me fat apo pa fat? Me fat. I turpshëm apo mendje hapur? I turpshëm nuk jam, po asë mendje hapur nuk jam, që me thonë shumë. A më dhuja asë gënjë. A më mirë jam. Mirë, super. Këto ishin pytjet për ty, një pytje këshu për zgjedhish njënën, po Aziz kam edhe pytje tjera për ty, kje do me thënë aktual shumë në përdasma, edhe kemi pa dhe video në për YouTube, i ke prëve të modë. Ja, atë kanë qenë moti ko. Moti. Moti janë ko. Jenë një ndërkëngtarët i cili fiton nëse shumë t'i bakshish. Unë në sezon, qa kam një, ka kam një këm këm shku, ke kusherit e mi, o kon, Azizi, vallahi, 5.000 euro, ja ka gjujt piloni, 7.000 euro fisteki, ja, ja, këm këthi kretë e biki, vallahi. A, ti e bëjke si une. Ti e bëjke si une. Biki, ma ka qitë zoni, ja, ke po, kur del zoni, u shumë keq me fshi, ata. Dhe me thonë, desat a fshish, ata që si e qashtu, shkon shumë ko. Po, edhe video që e ke YouTube që ta ka qenë. Po, ama une ata se kom dzirë atë video, ajo ka qenë spontanisht, me një darësum, edhe ata zëtnit ishin pregaditën, edhe kështu që une se kom botë madhe, ajo u bo e madhe, për shak se u bo mas një ko e madhe, nuk u konë qatë ko. Aziz, një zot e dinë, sa të kanë kërku në telefon, Aziz, një 2.000 euro borë që e ki, ka bëve, atë kanë dobë kjo. Shumë, shumë, valoj, shumë. Edhe pa i pasur, po i borë që pi marë. Për me ju thonë atyne, se s'ki që ju thonë, kanë pa YouTube, Aziz i po merë me 1.000 euro, shu që mora i ke pa thonë, a ne nuk e dinë shumisa se bakshishin dahët. Bakshishin dahët, vetë vetë. Sa vetë orkestër e ki, sa këngëtar, po, vetë vetë dahët. Shu që kur të është, po, a petë kërë 500 euro me i ndahët. Jo, në bilje e bashkë edhe kur më thrasim për darsën, në përmet telefonet, ja pëcik i kretë, këtëm, zëtëni, mësë me ndotë që une i marë ato pare kretë për veti. Ato pare ndonë shumë vene edhe kështë që, a i du marë vesh. Atë ka ndodhë kërtirin për dasëve dhe thujnë, ej, bakshi shumë kime pa, dhe me këtja ulli shqimimin për instartë. Frikë, për besë zotit, frikë tash. Ta Aziz, ta i kam ta dasmorta mësarot, ta se i kam dasmorta këtë gurbeqarë. Ta zhvalloj gurbeqarëve nuk jam marë parë të se më dhijime shumë. Dhe jam kumë shku shumë shpesha ne, edhe i kumë pasi ta në ditën punoj. Ska në kohë asë me hongër, asë me pi, asë me fletë nuk kanë kohë. Edhe kështu që me të vërtet kusht nuk e njef, dhe me thonë, ato janë përgjona se punojnë, shumë punojnë. A përru pëtanë edhe tash, normal që i kanë me orënë sezon të verës, mi bo dasmat, edhe kanë dëshirë, mi bo si është mas miri. A për me punue, ato punojnë shumë. Aziz, atë kanë dohë të marish kaparin edhe më shkojsh në dasën? Musëm kanë dohë, ajo se nuk e baje të gjohë, kur nuk e baje të gjohë. Do me thonën, karakteri jem nuk e banë, ato edhe besoj që zëta baj kur. Atë ka ndodhë me një ditë zash dy dasma, edhe parur se e ke... Më ka ndodhë, ajo. Se dhe mu më ka ndodhë, po si... Më ka ndodhë, babaj, më ka ndodhë, po nuk u konë fajim. A di kështu me të vërtejtë, se faktikisht edhe mu tishtë e konë fajim, unë ja kësha qitë dasmodi, kësha thonë, jo, nga bim e kisi. Unë e si kam fajt, mu më ke thonën për me 30, jo me 31. Po, me të vërtejtë, ushtë ndodhë, do me thonë, kam qenë në Zvicër,
edhe im ka thirë, Aziz, e, du me të kalëzhu diçka se po du me ndru datën, se kam për me 30, po e kam me 29. Unë jam konë zvisër, i kom thonë, okej, kur dëvi, thirëm edhe folim, unë e vi mas nesra dhe mirë mi vesh krejtë edhe nuk ka probleme vojtë. A i musëm ka thirëhiq, edhe ka ardi, 29, a i ka pritë mu, me 29 jam konë tjetër datë. Edhe kështu që fatë mirësisht, ka pas shok dhe shamirë që e këmë qëtë tjetër kanë. Pa, edhe jemi kuptu. Edhe jena kuptu me një fjallë, se se këmë bo ata, më kanë dodhen një herë, dy herë mas shumë ti më kanë dodhen ato, pa vedije. Normalisht që këto gjana ndodhin edhe kjo është mendje, tru njëri ju haron edhe, si të në dasmor din të thirin situatat ndryshme, kohë pas, kohë, nuk e din se qëfar ambient je, apo ku je, edhe ti në gjdo moment për shumull jëmë në emision është ashtiren, hej, a e lirë me këtë datë, ti nuk e ke fletore në tarkohës me vete. Ti thu, okej, hajtë foli, ma i thot, okej. E kom zonë. Okej, apo ku përtanë, e kom zonë, ti më thaj, okej. Ka dhe si raste, po, dhe më tonën, pa e shënu emlin, mbi emlin, lokalin, ku do të mbaa dasma, dhe do të melonaj kaparë. Se kapari gjenit. Fejle, dhe që më është dimri kapari, apo? A ke po se zonë të verë, zvanë që pëtë dëpres. Një muzicent i vjetër është, do më thonë, i Kumanovës, është zëtëri Luani, që e përshëndes, është shumë i vjetër, do më thonën me këtë punë është shumë i vjetër, edhe faktikisht e kalon tash muzikën e përpare, e veke Aziz, a e dinja veke në sezonë të verës, e veke kretë muzicentat, pinë Malboro Light edhe veç i silin. Ma sezonë, e veke, ma sezonë, kryet sezona, apo ma jep një cigare me se di ku i lash, a di se di ku i lash. Apo kuptan, edhe kështu që ma sezone ka pari është shumë i mirë. Po, dimrit është me e lezeqëm, ndërsa verës, pra me ndonë këtë njëherë, kërë e hash ka pari në matë madhe dhe të vjenë me kru për 200 euro, apo për 300 euro, kështu që i ke marë tjesën. Ka edhe asë i raste. Ka edhe asë i raste. Oke, Aziz, unë të falimderoj shumë që ishe pjesë emisionit parë, thashtë se në zbukurove në studion me prezencën të ndë. Ne jemi këtu, gjithmonë dhe të jemi dyrt hapur për ty, kur dhe të kesh diqka, ke dhe një plan, dhe një kang, dhe një putpëria, apo diqka treta është për para viti tri? Shumë falimderit, po, kemi disa plane, do t'i bojmë disa putpëri me konga populore, kemi edhe disa kong për kohën, është kong komerciale, edhe kështu që kumbo, një kong të virus, një kong të Ardian Kastratin, një putpëri, dy putpëria i kam të shok të mi, të kolegë të mi që kanë bojnë një studio, kanë hapën Plevrati edhe Nusreti, edhe kemi bo disa putpëri me disa kongëtarë, tash nuk picek i kongëtarë, apo kuptonë edhe shpresoj këtë vit, shpresoj që do të dalë me disa kongë bukra dhe shpresoj që do të ndëgjohen, do të shikohen. Aziz, mos ndin labi, tekstin e kongës e sigurova sot, një kongë tre e sigurova nga Adriani, putpëri populore, kur për bashkë? Kur? Ma banë një tele dhe Allah dhe u kry ma beti. Unë të falimderoj shumë që ishe pjesë emisionit. Une dalgadal dhe të përcili ty. Kështu që ndërsa ju labin margjeni, labin, dhe rrisa e përcili Azizin, labin, labin në duhet. Falimderoj shumë. Ane, do të një tje për Azizin. Falimderoj shumë. Falimderoj shumë.